Po tutna... Mos kam marrë vesh naj sen. Tash edhe një ditë tjetër, e kom hallin tjetër kund në. Letrat bre, letrat. Pikë mu kanë bo qato letra s'un p'i gjaj? Cilat letra bre? Qysh bre, cilat letra, dokumentat e djalit? Që të thash? Ah, jo, bre, ishalla s'i kanë ra n'dorë atij. Ty be gjumi, natën s'po merr. More, çka është puna e këtyne letrave? Letra, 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 çdo ditë njëjtin muhabet e ka nona me babën. Këqyre babën. Plus edhe mua me Lizën non stop, unë veta i ke po ato letra, i ke gjetë letrat. Këtu ka diçka shumë me rëndësi. Fis, varet prej teje, po mos më shti me fol qetash. Po hajde bre fol, çka? Të kom pa te Kroni me Hanën. Çka ki lyp ti me Hanën? Kush është Hana bre që i kam shokët bardha? Po ani bon të kish se di. Po le bre mos u merr me Hanën, po ajo kish ardhë me një farë misioni e tu u marrë me punë të hallkve, po le Hanën, mos u merr me ta. S'kam shka puna hiq marak, as jashtë nuk dal me nonën dert, mos e ki qata fëmi këqyrmi. Bash për shtojmë të dole dhone. Me ta i këto ty që të marak. Ama ti më dhonë fjallën që rrinë mrena, se më vonë më do... Që të mrena, ki me më gjetë, se edhe ma mirë jam pak. Të shto njështë. Jo, thash të ve se ka gjallë pa të ba marak. Që dushe vesën e fisin, nashta ai ka pa, ai ka gjetë. Jo, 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 s'ki nevojë ti më marrë me atë farë pune, me desht me vetun e ves vetë. Pse ti më marrë me këtë këtë punë? Jo, jo, pe vesën e fisin se Koxha mu ka bo marak. Që bre, që di. E që di Me dit këtë punën e letrave. Jo, jo, unë mirë në me da. Ki punë të ua bëllë. E, çka janë këto letra, o babë? Veç esenca që mos më hup as mu kohë nëse do me bashkë. Thot, edhe unë nuk po du me hup kohë. Thjesht po du me pas diçka me tyje, ama unë du me dho një përgjigje tash. Fis, unë e përgjigjen ta jap që tash. Na dy do me konë të matun për veprimet çka bojmë. Se non stop letra, letra, a i gjetë, baba? Allah hile, ato kanë tek. Letra, letra, s'ki me shko më morë, merre që keme me punë të tue. Lej ato letra, i gjenë mirë, si i gjenë mirë. Haj që kem, a s'ki me shko më morë? Po çka puna aty në letra, vajna? Çka janë? Kurgjo letrat babës janë, që e kanë më konë. A e din që i ka ato letra. Shumë ka marrë malli për venin tem, e sidomos për motrën teme, Fatën.